Atëherë e patë edhe një seancë të radhës, pra ku partitë opozitare, subjektet opozitare vazhdojnë bllokadën apo vazhdojnë taktikat bllokuese në konstituimin e Kuvendit. Kushtetuta është mjaft e qartë, Kushtetuta e Republikës Kosovës thotë që është e drejtë ekskluzive e partisë fituese që ta propozojë kandidatin për kryetar komune. Ndërsa për dallim prej mënyrës se si formohet qeveria, ku partia fituese duhet sigurojë edhe shumicën, tek votimi për kryesinë e Kuvendit, pra kryetarin dhe nënkryetarët, kemi edhe interpretimin e Gjykatës Kushtetuese ku kërkohet që të gjithë deputetët duhet të jenë prezent dhe kanë për obligim që të votojnë. Pra duhet marrin pjesë në votim të gjithë deputetët, sepse është detyrë e të gjitha partive parlamentare pra që të konstituojnë Kuvendin, që të votojnë për kryesinë e Kuvendit. Po të ishte që partia fituese duhet sigurojë shumicën tek kryetari i Kuvendit, atëherë do të kishim problemin e radhës menjëherë ku do të bllokohej situata dhe konstituimi, sepse kjo do t'i binte që pastaj partitë opozitare nuk do t'i kishin 61 vota për formimin apo për votimin e nënkryetarëve të tyre. Ne çdo herë kemi qenë dëshmitar që edhe votat për kryetarin e Kuvendit, edhe për nënkryetarët, pra kanë qenë vota të gjitha subjekteve, sepse kështu kërkohet nga Kushtetuta, për dallim prej votës për qeverinë, ku pra është patjetër obligim, detyrë e subjektit fitues, koalicionit fitues në mënyrë që të sigurojë votat për formim të qeverisë. Pra e pamë edhe sot, Ngjashëm siç ishte rasti me verifikimin apo votimin e raportit për verifikim të mandateve, ku opozita fillimisht votoi kundër për ta blloku atë proces dhe pastaj në fund ndryshuan qëndrim, mirëpo u dash që pra vendi t'i humb 4 ditë dhe dy seanca me radhë në mënyrë që të kthehen në pikën fillestare dhe të votojnë për një raport i cili ishte procedural dhe kërkohet të kalojë si i tillë. E njëjta gjë është edhe për kryesinë e Kuvendit. Pra kryetari dhe nënkryetarët e Kuvendit duhet të votohen nga të gjitha partitë që janë në Kuvend e pastaj vjen radha e mandatarit për qeverinë, ku janë 15 ditë që të sigurohet shumica e nevojshme sipas Kushtetutës. Kandidati jonë, siç edhe e përmendi pra Glauk Konjufca, është vazhdon të jetë pra Albulena Haxhiu, Ky kandidat është propozim i partisë fituese apo kjo kandidate është propozim i partisë fituese, e cila është e drejtë ekskluzive që na e garanton Kushtetuta e vendit. Këtë, këtë, këtë e përmendi edhe zotri Konjufca, pra që nevojitet meqenëse po shihet qartë që partitë opozitare nuk e kanë ndërmend që të ecin tutje dhe të zhbllokojnë procesin e konstituimit të Kuvendit, duhet ndoshta që të ulemi njësoj siç u bë. Pra, kur kishte konsultime mes subjekteve politike për raportin e verifikimit të mandateve, pra po shihet që për çdo hap të rrugë, gjatë rrugës duhet të ketë një dakordim dhe konsensus politik në mënyrë që të zhbllokohet procesi. Po, emri dhe propozimi i takon partisë fituese. Pra, kjo është çështja. Kush këtë e thotë kushtetuta. Ne e propozojmë, pra si parti fituese e propozojmë kandidatin dhe është e udhës pra që kandidati i për kryetar, por edhe nënkryetarët pastaj të mbështeten nga gjithë deputetët. Po të hynim në këso lojra, ku kandidatët apo kandidati i partisë fituese kontestohet nga parti tjera, pastaj do të përfundonim menjëherë në bllokadë në hapin e dytë, sepse njëjta gjë do të pritej të ndodhte edhe për nënkryetarët. Pra, çdokush mund të gjejë vërejtje për kandidatët e subjektit tjetër. Mirëpo kemi të bëjmë me konstituimin e Kuvendit, gjë që është hap kushtetues që na çon drejt zhbllokimit të procesit dhe mandatarit për qeverinë dhe pastaj edhe hyrjen në afate tjera. A jeni në diskutim me Nismën, zoti Murati? Nuk nuk është Vetëvendosje duke tregu jo konstruktive. Ne përkundrazi, Të gjithë kanë thënë që ne do të bëjmë zvarritje, nuk do të propozojmë kandidat dhe do të zvarrisim procesin për të hy, mos hy në afate. Po ndodh e kundërta. Ne kemi propozu kandidatin, opozita e ka mundësinë që ta zhbllokojë procesin, por po e bllokon atë. Prandaj edhe një herë shpresoj që gjatë ditëve të ardhshme, pra i kemi dy ditë deri në seancën e radhës, opozita të reflektojë ngjashëm siç bëri me procesin dhe raportin e verifikimit të mandateve në mënyrë që të zhbllokohet procesi, sepse kjo është kërkesë edhe e Kushtetutës dhe ka qenë edhe e përmendur si këshillë në letrën e presidentes. Pra, deputetët kanë për obligim ta zhbllokojnë procesin. Çështja çështja e votave për mandatarin e qeverisë vjen tek pasi të zhbllokohet ky proces. Aktualisht pra jemi në këtë proces ku nevojitet që të konstituohet kuvendi duke votuar kryesinë, pra kryetari dhe nënkryetarët. A keni diskutu me nismën, zoti Murati? Çdo herë ekziston opsioni i zgjedhjeve, ne synojmë pra që të mos vije puna deri aty, sepse ai opsion çdo herë ekziston, pra sa herë që ka bllokada, por edhe për shku në zgjedhje nevojitet konstituimi i kuvendit. Domethënë, sepse nuk mund të shpërndahet një kuvend që nuk ekziston, pra. Megjithatë është një hap i pakapërcyeshëm që duhet të ndodhë nga të gjitha subjektet politike. Faleminderit.